Muslim, kalojmë të protesta. Të protesta. Po pra ke protesta. Dua një koment nga se cili dhe nis ti I pari. Edhe protesta lidhet me rëndësinë e individëve që majnë fjalën në protestë. Si e keni parë dhe kuptuar ju këtë protestë se u tha, do me thënë, ashtu thuhet, do me thënë për të mprehur shikuesit edhe për të, si thua, për të tonifikuar ata, shikuesit, protestuesit, më fal. Jo, nuk duhet thuhet u tha një retorikë që kjo është shtuna e fundit ikën Rama. Jo prap, nuk duhet thuhet ashtu, unë jam kundra kësaj lloji thanje dhe këtë kam reaguar edhe në rrjet social, edhe në media, sepse mëson si historia e çobanit që gjente fshatin ujku dhe kur ra ujku me gjimen, nuk I shkoi kush më. Pra, nëse e ngrem pritshmërinë para protestës në qell dhe pastaj bëhet 2 orë fjalime dhe I qerekore protestra, ale ato fishekzar dhe ato molotov që pat ju, dhe pastaj demokratët militantët që janë thirrur aty për të rrëzuar Ramën shkojnë në shtëpi dhe do t'i ftosh prapë me 20 shkurt që hajde se jemi afru dhe 67 metra nga kilometri I fundit, nuk besoj që është serioze për forcë politike që ka qeverisë Shqipërinë 13 vjet dhe që duhet jetë serioze më së pari me antarësinë e saj dhe mbështetësit e saj, pastaj me qytetarët. Duket se unë nuk jam duket se ju e përmendët. Me retorikën që hajde ta hedhim lan, do ta krem, do ta rrëzojmë, nuk di unë në historinë 35 vjeçare që t'jetë rrëzuar në qeveri nga protestat shumë e shumë më të mëdha se sa protesta e datës 24 janar. Okej, jemi duket sikur funksioni kryesor I protestave të opozitës ju e përmendët, janë fotografitë në flak që publikohen nëpër media ndërkombëtare. Pra është teatrale... Unë nuk e shikoj, unë nuk e shikoj, ashtu e shikoj që opozita ka mision të protestoj sa herë mundet për të rreshtuar dhe unifikuar faktorin opozitar. Mos pari vetën e vetë, pastaj të tjerë, pjesa gri që besojnë në kauzat për cilat opozita den protestë. Po atyshim, dhe ai mund të rinte... Ata duhet të rinin aty dhe të deri në rrëzimin e Ramës, patyshim. Por unë po them Muslim që ngjan pak... Sa kohë që ka valle bukanishte dhe përfundon këtë çifteteli, ka dhe regji që të flasë Hasani Hyseni, unë them që përfundon pak teatrale, dhe duke si mashtrim ajo, marrja e fotografive dhe idhja e fishekzarë dhe ikja pastaj. Pse mendoni se vijon ta bëj për këtë? Fiton gjë në këtë mënyrë duke nxjerrë vetëm fotot, se ajo duhet vazhdonte. Unë nështë besojnë që rrëzimi I qeverisë vjen nga faktori ndërkombëtar. Unë do të thoya që vjen nga shqiptarët dhe me mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, duke ndërgjegjësuar që kjo qeveri ka përcyer gjitha kufijtë I qeverie të mesme, jo normale, që mund qeverisi shqiptarët. Padyshim, dhe kjo është... Por që unë nuk besoj që voton as Trumpi, as Meloni, as Macroni në Shqipëri, dhe as një qytetar I vendeve që përfaqësojnë ta për të rrëzuar Ramën. Kjo protestë, ylli, e parë në këndvështrimin tim, ishte I tentativë për të ne zjarë dhe I ferë të lagur. Sepse ti je votën Ramës të ejtë dhe më fton mu si militant partije të arëzoj të shtunën. Pra ti e voton Ramën dhe bën ligj me emrin e Ramës, që ai shkoi të përfaqësoj edhe opozitën në atë bordin e Trahanas Paqes, që të merive atje në Washington, që unë jam përfaqësuesi I gjithë faktorit politik shqiptar, se kam dhe votën e opozitës me vete. Pra ti e voton të ejtë, mund thu të arëzojmë të shtunën, pastaj do vi puna do të votosh të marta për në kurën për I gjatë tjetër. Pra ne them që ishte I zjarë që u tentut njëzën I ferë të lagur. Do të kishte shumë më shumë njerëz, dhe këte e kam bindje, nëse opozita nuk do të voton të ditë në ejte, Edi Ramos I përfaqësues në bordin e Paqes. Muslim, kam dhe një pyetje që mund ta ndash edhe në 2 pjesa dhe mbarojmë bashkë. Nuk të kam pyetur ndonjëherë fare hapur. Në rastin konkret kemi Sali Berisha, a është arsye Sali Berisha pse protestat dhe aksionet e BD-s nuk mund të kenë masivitet dhe nuk shkojnë dot përtej gardit partisë, dhe po në këtë kuadër, bashkë me këtë, PD do të zhvillojë zgjedhjet për kryetarin e ri. Nuk kam pyetur ndonjëherë fare hapur, a ka ardhur koha që Berisha ta hapë rrugën? A ka ndonjë shans që ta bëjë ai këtë? Shans nuk shoh sa kohë që ai vetë deklaron që thotë do të kandidoj prapë.
koha për të hap rrugën në këtë buqet që ka grumbulluar rreth ti, sot po t'ikte do të bëhen 9 parti demokratike. Një do të bënte Gazi, një Fazi, një Gjekmarka, një Flamuri, një Albana, një Belindje, një Jorida e Meral. Stop. Pra, në gjitha protestat 35 vite, jo vetëm tek Berisha, po edhe tek e Majta, ata që dalin protestë ylli antarësia e partisja. Daç merr një Ramën në 2011, daç opozitën me Nanonburg, daç 13 vite. Ne nuk kemi shoqëri civile, o i nderuar Ylli Rakipi. Këtu po të kemë drejt votë dhe qenë janë ndarë me kampe, ky përket qeni pëses, qeni pëdes. Shoqëri civile kanë qenë mekanizma artificial të shoqërisë që mund të dalë Muslim. Partia Demokratike është partia që ka tundur themelet me njerëzit. Saliu e ka bërë këtë punë. Dije. Nuk kemi shoqëri civile. Kështu që ata që do dalin janë Dije antarë ka bërë Sali Berisha këtë gjë dhe Sali Berisha ishte si pronar i mitingjeve të mëdha. Sot ai nuk është. Po pra, sepse Partia Demokratike ylli në 92-shin ka marrë 1.063.000 vota, nuk ka shqiptar më këtu më rrë. Po pse jo tani pra, në këtë gjendje që është vendi, Muslim, që ta mbyllim, ti për shembull ke ikur, apo do të vjosh të qëndrosh në këtë pozicion aty? Ti je një ambar votash në Lushnjë. Ambar, edhe në vendet tjera ku ke vajtë. 7.205 vota në qartë Tiranës o ju. Po pra po, tani ti si e aty, se nuk ju duen votat ndoshta atyre. Ti do jesh me, apo do vazhdosh kështu. Jam thuaj mo, të marrë ty unë, janë minut me minut, të marrë ty si personazh, dhe lexoj dhe të tjerë. Të marrë ty, lexoj Salianin pastaj, lexoj tjetrin. Urdhro, je antar i Këshillit Kombëtar. Unë jam aty deri në Kuvendin e Ri, antar i Këshillit Kombëtar. Am kanë qef, as kanë qef ta që dredhin belin, nuk ma njen hiç. Unë jam Partia Demokratike nga 8 dhjetori, as i spion i sigurimit, as i kryeshja e Mizalis. Ka marrë për qef pa ditë se kush do jetë kryetar. Dhe jam aty. Jam okej, atëre Berisha fiton në prill, kur janë zgjedhjet në prill? Prill-maj. Prill-maj do të thënë aty partisë mos u ndajsh fjala tani. Edhe aty Prill, jo maj. Po. Maj mos e ngadron me festën pëses Nikola, se ka pëseja pak zimin. Qëndroj emrin. Muslim, unë të falenderoj shumë. Në prill, Nikola, prill. Maj. Për maj partisë mos u ndajsh. Do të përzitet Rama se maj është edhe... Karikes mos u ndajsh. Prill maj karikes mos u ndajsh. është festa e krenariat. Po mos të heqin tani. Të falenderoj shumë. Jo, se ke problem po. Po heqin dhe herë tjetër gjë e madhe. Bëjnë një shaka.